Përshëndetje, mami! Miru pafshim, ciao, Albania. Kujtohet ajo kënga idiota aty e vjen. Ciao, Albania. Kush e knote këtë Ku këngë? diun se ç'ishte njëri që e këndonte kështu. Po E ti gjithë pse? qanin aty, i dilte qurrja si diamant i hunda. Bravo. Mirë bravo dhe përshëndetje se vini sonte në Qafu! Okej, asnjë pik nuk e vuri në fjali. Mirë mbrëma të dashur miq, në emisionin Qafu këtu na Gold Channel. Me mua, Sajmi! Kom që këto thotë, Sa modest që është tenis gjithmonë nga vitë vet. Me Sajmir Kodrën dhe unë Gentian Zenelaj, ju përshëndesim. Mi brava përshëndetemi se vini këtu me Gentian Zenele dhe me mua Sajmi e mua bëtë tjera. Ti duhet ta bësh shu. Sajmir Kodra dhe Gentian Zenelaj. Ja, unë ashtu? Pa. Ti di që unë për ty? Jo, Zoti, 4 vende bosh ti, pastaj në tjerët. Do t'i thrasim si thua? I thrasim. Ale, le t'i thrasim sot? Ta largoj pak Baçën. Jo, e le. O Fredo, o Gimo, hajde se fat gjeti, hajde sot. Nuk ka problem. Apo jo. O më qeki. Thret Fredin dhe Kimin përpara këtyre bukurosheve. U arrova, më fali. Shisi janë si gurabije janë. Si gërabje nga to ingranazhe që me sheqer kuj sipër. Bravo, Ja ta thëti. largoj Baçën. Largoj Baçën? Flonza. Jo, me të fishkëllyme. Bravo! Every second, every day, every minute, I wanna run away. You are my sunshine, follow me every day. When you need someone, I promise you for you. You are my sunshine, follow me, you'll be mine. Bravo, Ka regullie, bebe! O një lum, doja t'ju hidhja nga një lule, po e kam të ngjitur bashkë me vazon. Ja, ishte një mrekulli sot. A keni Për çimi ftohtë, vajtave Goca? sot, e di se ka gjena Po. apo jo. I papa për çimi vajtave sot. Cirku i Tiranës, 5.000 lek bileta i e të shikoni sa njëri. Që të kuptohet që mund ndodhi edhe kështu tek qaftuja. Unë e kam kokën me maj, ti e ke të shesh Problemi sipër. është këtu. Problemi ishte këtu që E mban tabakan, mund punosh edhe në lokal. problemi është këtu që sot në Tiranë ndodhi një gjë me madhe. Për vetë kësaj që po bëj unë tani. E kupton? O ta heqin te kapele se Një mlodhi sekond, kjo. okej. Kom vap. Një sekond. Ore këto vajza kanë ftohtë me këto xhinset e me këto Po le, barkun për jashtë. vajta, ç'ke me vajta. Jam- Ore se e po jam- si asoni grave. jam Po folor merak- me mua leni vajta. Jam në merak për çupkat. Ha, mërë që kemi. Goca, keni ftohtë me këtë? Me të televishje? Jo. Ja. Vap keni? A Jo. keni në rregull që ka? A lum si këto. Do filloj dalë edhe unë ta provoj me barkun jashtë. Si duken. Po, ti dhe Winnie Pooh. Si Winnie Pooh me parkun jashtë, e kupton? Me të bluzën e vertë një si Winnie Ti Pooh. fillon kanatierja këtu. Me qeshim. Po sot moj vajza. Ka bër vakim more Amani. Se të bë, dhe që bën nami. Që ndodhi Po, more Amani. Shëqyr thuaj, shëqyr që ishte në Itali. Kush ishte në Itali? Kush ishte? Ta heq edhe këtë vazun se të prish planin. Edi Rama. Edi Rama? E triti nga kryeministri italian. Kush e thjerri më? E triti italiani atje. E thash këti unë, e të thërë mos të bo me rak, se unë do të bëj maksimumi që ti të morësh... Nuk është që se utova. Po. Një makina e Besnik Dervishit, prefektit të Vlorës, u fut vrruçëm dhe ndaloj muke kryeministria. Nuk ju hap ai trau i betonit që u përplas ai në ministri. Jo, e kanë hequr atë. E kanë hequr Se i traun. thash Edit, do e Tham, thash, mori, të mos tham, e hiq kangjëllat, ja. Mo të tham, Ja mos e te hiq ke murin, brenda. mo të tham. Ja, makina kishte vetëm 200 gram CC. Vetëm 200 cc, Po, 200 kubik. gazetarët sot që unë bën lidhje direkte na Gold Channel thanë, një sasi e konsiderueshme prej 200 gramësh. Ti meri 200 gram dinamit, Po. në qoftë se do ta kuptosh është e konsiderueshme apo jo, ndiz fitilin dhe mbaje në dorë dhe do e shikosh do të ndodhi. Ja, shumë do më prishën në një thua. Po stu bë dora si trëndafil. Manikyri. Të dora pjo. Të bë dora si golulja këtu. E hoqi gardi, po Të që thamë, mor zoti kryeministër, po të thamë, more, rrite edhe 2 metra të tjera dhe me funde shishesh, me gastare, Po. që kushdo që kapet, Kate qaje që dora. Jenë Po të se rizë. hoqi ti more gardi. Po fal, ti mendon që kjo është... Ja, ky është momenti i ikjes së gardit. E përikëshuaj si bache me lule kryeministrin. Vete deshe. Po, ore djalë, dhe shikon që nga të tut, ky zoti Dervishi, Besnik Dervishi, tyre me makinën me C4. Po ndë një tjetër nga, Ti që mund të të ti bëjë? mendon që është atentat? Ja, nuk është atentat. Nuk është adendat? Jo, nuk Po është çfarë është? atentat.
alarm ajror, alarm ajror. Dgjoj, po pse e kanë futur 200 gram CC në kryeministri për adendat? Çka më djalë? Si është problemi? Apo është Sot presion pritet psikologjik? të diskutohesh edhe në buxheti. Sot. Pritet të plaste aty diçka. Por janë bërë mjeshtra, janë bërë mjeshtra. Për te që vëmëndë nga ajo bumi madh atje, bëgte bumin e vogël këte. Po bëj një aludim se unë bëm konfuz nga natyra. Mos val ky dervishi gjun pesh me dinamit dhe e kishte me vete rastësisht. Pa dasje. Me që është nga Vlora. Po, ose mos është bërë yri kështu si në rutinë, si të themi, kupton? Ore mund të jetë bum dinamit në mund të jetë përpallate. edhe që i hedh për vitri si kapsolla se nuk e knaqen kapsollat. I hedh tjetri 200 gram dinamit për qef. Edhe në fundit. Jo, se të dielën të bëhet shpërthim i kontrolluar, ashtu si që bëki makina dervishit në pallatin e Vlorës. Vlora ky dervish, moj Vlora me kuron. Ndërkohë që dinamiti. janë bërë mjeshtra. Diskutohet që buxheti aty duhet të plasë me vërtet. Po buxheti diskutohet në parlament apo diskutohet në kryeministri? E di ç'ndodh me buxhetin. Ç'ndodh? Çdo të parashikohet në buxhet. Se buxheti është keq. Dhe për të realizuar buxhetin sa më mirë, shikohet edhe pak shkëputën një moment për shtypin e ditës. Shiko se shtotë buxheti. Rritja e taksës së qarkullimit, nafta shkon në 2000 lekë në 1 janar, vajza. Te lajm interesante. Pra, pse e bën naftën? 2000 lekë një litër naftë? Mërë për idhe. 2000 lekë një litër A naftë? më vetëm kaj 2000 lekë Po ne të ditë kemi pritur, mor, që ta bëni 2000 lekë. du të në bjo. Po faleminderit, mor, shtet, o shtet, ty ta hongsha. Pse? Jo, pse rritet çmimi i naftës? Sepse kanë rritur akcizën për të mbushur buxhetin. Atë buxhet që duan miratojnë sot, kupton apo jo? A ka gjë më të lumtur se ne të paguajmë 2000 lekë për naftë? Fillova punën në Gon Channel që është në autostradë edhe do vinë në këmbë. Do më thotë Sajmiri, u nise për në punë, jam nisu që në 4, vëlla. Shekulli thotë tati për pagat, tabelat do të tatohemi për pagat. Se e ke formën e kokës njësoj si e dirama. Të morë të Zere si e kryeministri. Më pu. Të morë të Rofsho krijetar. Të lumshin durët dhe në mendja e ndritur, o e dirama. Po ty t'kishin prit, Ti marsh nga ditët tona. O, zoti madh, o zoti madh. Ka gjë më të bukur? Më rriti, më rriti. Ore, pse nuk vjen një taksi gjitha rrogën tonë ta marrësh ti si ta japësh bukë, na bish bukën e Ore, shtëpi. vërë edhe një taks për ato që e kanë emrin Genti, se është emër shumë i shpërndarë në Shqipëri. Bravo. Kush e ka emrin Genti, 15% tatim. Ke parasysh të që të bim bukën që mbën 10 vajza? Që të bim bukën me ato plastikat e vogla? A shoh na bim bukën për shtëpi vetë dirama? Lek në dorën. Rrofsha Ti kreta. ta amordja, duam lek në dorën. Dhe sot thotë, ku e çojnë thesarin e Arit? Alit Bajrami i bandës së Xhevdet Mustafës dhe njeriu Ramiz Alis dhe miku i ngushtë i Berishës? Fal. Mua më pyet, po ja ta dio, po ta dija unë. Ja, na m'fal. pyet ne i madhi të mëdhejve Robert Papa. Robert Papa, e vran apo vrau veten? E çon cika. Natën e mirë nga Robert Papa. Ja, Roberti vazhdon të bëj. Regia, dëgjoja. E gjetë, Molgë. I nipi i melanisë të pandeli doratit të kolit të tabakve. Që djalë më jongë, ta pish në kupe të lëpish buzët gjërë në mëngjes. Ta pish në kupet, se kuptoj djalin, ju nuk ta pish në kupet. Pra, Alit Bajrami, Xhevdet Mustafa, i Ramiz Alis dhe miku ngushtë i Berishës. Kuptoj djalin. Bere me lëng se mishi u Vetëm mbarua. gjaja im nuk është i përfshirë në këtë pjesë. Pra, kjo ishe pak a shumë pjesa e buxhetit, ky ishin lajmet që do të jepja. Që tashmë buxheti do diskutohet. Sot. Rritur taksat, rritur akciza, është bërë. Do më fal, me këto taksa që këto po na i fusin neve, Po. do ketë më shumë hyrje leku në buxhetin e shtetit, besoj. Absolutisht po. Okej. Shiko që ndodh, shiko. Ore në qoftë se do paguajnë të gjithë, unë halal jam të paguaj. Me çka gjë qesh, jo taksa do paguajnë. Po se ajo, dëgjoj ajo s'ka bler makina akoma, po kur blej makina do e shikosh ti. Shiko, nuk jemi duke thënë që të vi babai Krishti të vitit të ri për të na sjellë dhurata. Do na vemi marrin ata. Do vemi në spitale, nuk do çojmë një kavanoz me komposto. Do çojmë një shishe të vogël me naftë. Të kam sjell naftë. Naft? Naftë. Nga jo e mirë, Ah, jo. Vetë Ma në vajti spoti e ka nafta. djegur në motor këtë. Pra, një nderuar. Nese, kalem një moment përsëri. Po aq interesant që më flitet të ditë. Këto lëvizjet në administrat. I Akoma ti me këto, qamun, e Po hoqi duroni, njëri, mor, se se do vi hoqi janari, njëri, po duroni, mor, se dhe se do- dy gishtat lart i pacue. Je. Rrofsa Liberisha desh me than, por ai heu kish marrue. Po, Ha? dëgjoj. Duroni se do vi janari që do bëhet gjë më e madhe. Qa do bëhet, më? Ore do filloj operacioni fshesa në administrat. Gjë. Operacione la fshesa që Ja. do vishte. Operacione Skopa quhet ajo. Jo,
Skopa mërë? Jo, se në italisht fjala skopa Po, është... skopa, skopando la casa. Po, po. Sto skop. Si i thënë qesës në italisht me vajza? Si? Skopa e thënë, skopa Po mërë. të vjen turbje goqa vajz? Ndike pak. Si më shkolli dhe u bini me fshes. Me ndonë se ato mund të vendosin qimka, po këto janë marzira dhe qmenurira mund. Po bëni një gabim shumë të madh. Po knaqni disa grupe, aktivistë dhe militansh dhe po denoni me status të gjithë shqiptarët. Janë hequr redaktor, janë hequr votimet parlamentare, janë hequr djemë të ri që kanë marru me elektronik dhe kanë bërë të mundur digitalizimin e parlamentit. Nëse konstruktiviteti juj është për të bërë terror me administratën e parlamentit, si që bëhet me çdo gjë tjetër, kjo është një lajm shumë i keq. Vërtet Josefina sot, sepse janë larguar, po, sigurisht do të heqim, do të largohen nga administrata familjar deputetësh. Dëgjo flamur se kemi shumë për ty. Çdo makinë që policia konfiskonte në vend të ndaluar parkimi merrje 50.000 lekë. Kjo është një fyrje rënd, kjo është një turp, kjo s'ka ndodhur në 20 vite. Ligj është ligj. Excuse me, jam kurios. Ajo loja që po luante bote ke celulari. Pa le më buri dhe jo, ti shpur ke me bote, po jo një sekundë që, ke jo me bote, mund më kush me bote. Pa le në më ti, me mesh me elementin e botës, si lu bodja. Jo, nuk e pu fare me bote, tu me mulla fosë. Qake. Doja me ditë vetëm çfarë lloj loje është ajo që luan bote se ta instaloj dhe unë ke celularin. Nuk e di këtë çfarë lloj, s'mund të pyetësh për bote ti. Më fal, zoti Meta, pse nuk instalon një PlayStation në general në parlament? O të luajmë të tërë, të luajmë Cash Fever. Në wall. O më në wall, një madh të gjithë PlayStation. Bravo. Assassin, të luajmë Assassin's Creed. Prap me bote, po ç'po ke me bote? Bote është shumë i mirë. Ne ta dham gjithë ato të mirë për diçka tjetër. Ti merresh me botën. Ne unë të tregoj hënat i shikon gishtin. Po shikon për hënat atje më të çmendë më kot. E pa kjo punë. Tani ashtu është ajo, siç e tha shoku në fjalë, kupton? Se vetëm ti çojë. I mbyll veshët me këto gishta shumë. Po i kam këto të tjera të rezervë. Shiko, i kam këto të tjera të rezervë, mbaroj këto, vendos këto. Problemi është këtu. Pra, shkarkimet në administrat, më the të thashit të gjitha bambum. Madje kjo shkonte për te parlamentit, që u diskutua dje në seancë. Njerëzit qohen nga salla për të mbrojtur të drejtat e njerëzve. Pa çka se nga janë ata? Ore, kanë të drejt njerëzit, qofshin dhe nga tropoja. Ndike pak. Dhe do t'i them edhe zonit Dule, miku tim, që duhet të jetë edhe për drejta tona, timen që kam 3 fakultete jam pa punë. Do t'jetë edhe për drejtat e tropojës, edhe për drejtat e Malsis Male. Mos t'ishet nga puna një ju, se doli një polic, ignorant që doli në fotografi me Sali Berishën atje dhe e hoqë nga puna se doli me kryetar e gardës. Dhe iku nga puna, ignorant është, po ka shërbi me shumë të vërtshmëri. Jo ka të drejt. Tash i çaki ishte ai mat polici që ka dalë fotografi me Sali Berishën. E kanë nga puna më zot. Po mirë më ja kanë ç'pun ka polici me po fotografi me Sali Pa Berishën. te thamë se është idiot, po thon, qevi që është Sali Berisha. A kupton, o shoku jam, a kupton, nuk e kanë heq policin që ka bë foto me Sali Berishën nga puna. Kanë heq Sali Berishën që kanë bë foto me policin. Ai ishte kryeministri hoqë nga puna. Se s'del Sali Berisha mua ku për këtë gjë. Mos duhet me ja thon këtë atij se nuk e di ndoshta. Më fal afro pak. E kanë heq Sali Berishën. Nuk ka është ma Sali... E kanë heq se boni foto me atë policin. Jo, ai kishte kutje. Të drejtat e njeriut. Ja u çu prap, ja gosta, del gosta. PPDN-ja është parti vetëm për minoritetin grek në Shqipëri. Se si doli nga Sali Berisha te PPDN-ja, një zot e di se ku e gjeti lidhjen, është i prap ky Sajmiri. Aktiviteti që po ndodhe atje ishte PPDN-ja të drejtat e njeriut. Pra minoritetit, a i tha, le të profondoje, le të zjerohet, le të thellohet të drejta e njeriut. Më falë, mos ishte ajo ku u tha që në të parën qeveri demokratike nuk ka një minoritar në ministër? Nuk ka një kështu një... Ishte kjo? Qatë për dhe njerë se nuk... Lere farë. Lere farë se s'kam njerëva farë, dhe do se dune to. Shiko, problemi është këtu, Gerti. Kthehemi pas pak.